Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderojmë, salavat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dërgojmë. Sot është dita e 17 e muajit Ramazan. Kjo video po bëhet me shkas dhe një falenderim. Mas pari një falenderim për Kuvajtin dhe banorët e Kuvajtit dhe shoqata në Kuvajt që i ka sjell një dhuratë të çmueshme për muslimanët e Ballkanit. Në veçanti këtë video po bëj me shkas për hoxhën tonë nderuar, hoxhën Muharrem Ismailin, që para disa ditëve patëm rastin të ham një iftar së bashku dhe në bisedës sipër na informoi se ka një sasi të korona në gjuhën arabe dhe pa hezitim, sikur çdo herë, edhe kësaj herë, edhe këtë herë hoxha Muharrem e ka ndarë një sasi për muslimanët e Kosovës, që të shpërndajmë gjatë muajit të Ramazanit, muajin e Kuranit. Allahu e shpërblet hoxhën Muharrem, që edhe kur ka qenë më vështirë Kosova, gjithmonë e ka përkrahur dhe ka qenë pjesëmarrës në Kosovë, në Maqedoni, atëherë kur është dashur, e tash po është pjesëmarrës me këshillat e tij dhe një mësues edhe një hoxh i veçantë i popullit shqiptar. Kjo është me shkas, këtu janë 27 paketa që 66 Kurana i kemi këtu dhe 1782 Kurana janë ndarë për muslimanët e Kosovës që do të shpërndahen gjatë këtij muajit Kuranit. Një Kuran i punuar mënyrë shumë të mirë, fantastike, i bukur, i jeshëm për ata të cilët do ta kenë dhuratë nxënësat në xhamia. Neve na mbetet i them gjithë dhe donatorët që kanë kontribuar për botimin e këtij Kurani dhe kanë sjellë në Maqedoni në veçanti dhe pastaj nga Maqedonia në Kosovë, që është bos sebeb hoxha Muharrem, dhe një ashtu edhe hoxhën Bekir Halimi duhet ta falenderoj, Allah e shpërblet me xhenetin Firdos dët. Një Kuran kaq i bukur është një dhuratë e veçantë në këtë muaj të bekuar. Hoxha Muharrem, Zoti shpërblet ta dhafë xhenetin për këtë dhuratë. Shpresojmë që muslimanët e Kosovës do të mundohen që mos të blejnë Kurana, qofshin gjuhën arabe, qofshin gjuhën shqipe. Zoti shpërblet.